Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategie GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në Luzern dhe japim sim online në Matematikë. E kem ditën e mërkurë 30 qershor 2021 dhe jem të analizat statistikore, shpërndarja normale e standardizuar. E kem këtu një shpërndarje normale prej 92%. Filloj me të një anshme, na, dhe thot këtu 92%. Dhe presim se, pare kem pas këtu përsham 91%, presim se Z do jetë më i lartë se sa në leksionin e kaluar. Sa ka qenë notën 1%? Notën 1% e kem pas të rafërsisht 1.345. Duhet me hapë shpejt atë leksionin e kaluar që të vërtetoj këtë. Notën, po, 1.345, ashtu është. Tani presim që do thotë kësaj radhe vlera duhet pak më e lartë. Dhe, a është ashtu ajo? Po e gjejmë notën 2%, notën 2% e gjejmë të 1.41. Ja, ze, bora ze, 1.41. Ju po i vrejni këto vlera, këto i kemi gjithë dhe me herët. E dini ku? Aty kur e kemi trajtu 8%. Ja? Dhe thot aty ku im shprejnë në mënyrën që 8% të banorëve të një fshatit e caktuar janë më të shkurt se kaq. Ja? Se my minus 1.41 multiplikuar me sigma. Tani po shprehem në mënyrën në të njëjtën mënyrë, por ha kem të thotë përqindje më të lartë. Po do të më ditë se ha apo do më shpreh në mënyrë 92% të banorëve të fshatit të një fshatit të caktuar janë më të shkurt se kaq. Ha my minus 1 my plus 1.41 multiplikuar me sigma. My plus 1.41 multiplikuar me sigma. Por për më ardhë të kjo vlerë këtu në ato leksionet e kaluara, ne im shku për mes 92%, e kemi market vlerë këtu dhe e kemi pasqyru në tjetër nën. Kjo ka qenë të të taj e procedura. Tani po e kemi më letë, po dali më shpejt e zgjidhje. Mirë. Në leksionin e arshëm do e gjej, do të thot, intervalin e 92% të dy anshëm, ha, e kemi 92% të dy anshëm dhe do e gjej atë intervalin. Mirë.